pas veprimin, sepse ajo ajo e zëmë po u afru më tepër, do dali te llafet e Nedës. Po Neda nuk të fal po dole te llafet e veta. Po. Ose edhe Arbri. A kupton sepse do dalin te llafet e këtyre dyve që do të thotë ti po bën këtë lloj gjëje sepse je nominim. Pse nuk e bone ku ishe ku nuk ishe nominim? Kështu që po. automatikisht ajo e le pezull si muhabet ose nxjerr keq këtë. Çka që unë kam që gjithmonë e mbroj. Po pra, dhe ça ndodhi? Ndodhi dhe kjo tjetër, ndodhi dhe kjo tjetra situatë. Edhe dasma erdhi. Nuk është se unë e kërkova. Edhe një herë. Erdhi dasma. Edhe prapë më leni më dasmën, më lër, më lër të them për, për prajmin e djeshëm. Po. Kupton? Ça ndodhi? Doli Gjesti në krah. Mu. Po patjetër, po. Mm. Se e ke plus, të doli ishte ty. plus i madh. E kupton që i the ti vlla, ti ke pas një gjë, do të themi më vonë informacion. Jo. E kupton? Ti ke pas një gjë, jo vlla, unë s'kom pas asnjë lloj gjëje sepse Nga të dy anët e dinim ne që ishte lojë. Ba, more kot ti pastaj. Nga ai moment, jo unë ti je papa që unë jam kështu, e, se tha edhe për atë që ti je së, kjo është i sorë, që do të. Po. Aty fillove ti, more krah, jo po unë jam papa, ti je papa që unë jam Lambo e dhe ne, te, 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 dhe i dole fiks në shteg të atyre që kjo është gallatë, vlla, ç'punë kene me këtë. Të plasi klipin dhe mbaroi historia jote të kjo lloj situate sepse e kanë shujt. Është e kot, prandaj po të them edhe unë që ta vazhdosh. Në kuptimin që t'i japësh rëndësi më. Sepse ai ai po të nxjerr lojtar vete ty. Publiku të ka parë si lojtar vete tashmë. Që do të thotë ti del, këndon, kërcen, po s'ta ha fare as për këtë, as për atë. Klipi pasardhës. Po, klipi i fundit pra. Klipi i fundit që ishte, ishte që kishte atë për njeri.